Zëvendës kryeministri i Maqedonisë Veriore Bujar Osmani ka njoftuar se qeveritë e dy shteteve si e Serbisë dhe Maqedonisë kanë obliguar ministritë e brendshme që prej afat prej 7 ditësh në emër të qeverive përkatëse të nënshkruajnë marrëveshje dhe të fillon procedura e ratifikimit në parlamentin e Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Postimi i plot. Karavani ec prej 7 ditësh në emër të qeverive përkatëse të nënshkruajnë marrëveshje dhe të fillon procedura e ratifikimit në parlamentin e Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Sot dhe qeveria e Serbisë dhe ajo Maqedonisë së Veriut miratuan tekstin e marrëveshjes për krijimin e kalimit të përbashkët kufitar Lojan Miratoc. Dy qeverit obliguan ministrat e brendshëm që prej afat prej 7 ditësh në emër të qeverive përkatëse të nënshkruajnë marrëveshje dhe të fillon procedura e ratifikimit në parlamentin e Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, shkruan në profilin e tij Facebook zëvendës kryeministri i Maqedonisë Veriore Bujar Osmani.